this is like a dream coming true. Mbi 200 të vdekur nga tsunami që goditi ishujt e Gjavës dhe Sumatrës në Indonezi. Shqetësime lidhur me njoftimet se presidenti Trump ka diskutuar mundësinë e shkarkimit të kreut të rezervës federale. Jep dorëheqjen i dërguar i posaçëm amerikan në koalicionin e luftimeve kundër shtetit islamik. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rodina Dervishi. Në këtë emision mund të ndiqni në Kosovë organizatat e shoqërisë civile bëjnë thirrje për një proces të verifikimit të sistemit të drejtësisë atje. Vullnetarizmi i të rinjve në Shqipëri do të jetë tema e një kronike sonte nga Tirana. Po sonte do të vazhdojmë me ciklin ton mbi krizën e opioideve këtu në Shtetet e Bashkuara. Një tsunam goditi plazhet e ngushticës Sunda në Indonezi në orët e vona të së shtunës, sipas agjencisë së emergjencave. Numri të vdekurve ka arritur në më shumë se 222, ndërsa mbi 800 njerëz janë plagosur dhe 10 të tjerë figurojnë të zhdukur. Agjencia Kombëtare për Zbutjen e Katastrofave tha se qindra shtëpi, 9 hotele dhe 10 anije janë dëmtuar nga tsunami, i cili goditi në 3 rajone të Indonezisë. Presidenti indonezian Joko Widodo tha se numri njerëzve të vrarë nga tsunami me siguri do të rritet. Ministria për Çështjet Sociale dhe shefi i ushtrisë janë tashmë në terren. Kam telefonuar këtë mëngjes për të pyetur për numrin e viktimave dhe në atë kohë nuk ishin shumë, por numri me siguri do të rritet. Zyrtarët e agjencive të fatkeqësive u thanë mediave lokale se shumë njerëz janë zhdukur në një zonë turistike pranë Xhakartës, provinca Banten. Kryqëkuq tha se Banten është një nga zonat më të prekura. Organizata e ndihmës megjithatë tha se ishte në gjendje të dërgonte ndihma nga depoja e saj në Banten, duke përfshirë ujë, mushama si dhe produkte higjienike. Agjencia për Meteorologji, Klim dhe Gjeofizik raportoi për një shpërthim të vulkanit në Krakatoa rreth orës 9 të mbrëmjes së të shtunës sipas kohës lokale dhe tsunami goditi rreth gjysmë ore më pas. Sipas agjencisë, tsunami mund të ishte rezultati një kombinimi të rrëshqitjeve të dheut pas shpërthimit të malit Anak Krakatoa dhe baticës së shkaktuar nga hëna e plot. Indonezia është prekur kohët e fundit nga tsunami të tjerë. Më 28 shtator, një tërmet dhe tsunami goditi afër qytetit Palu në ishullin e Sulawesi, duke lënë pas vetes 2500 të vdekur dhe rreth 70.000 të zhvendosur. I dërguari i posaçëm amerikan në koalicionin global që lufton shtetin islamik Brad McCurk dha dorëheqje në shenjë proteste ndaj vendimit papritur të presidentit Trump për të tërhequr trupat amerikane nga Siria. Departamenti i Shtetit tha se dorëheqja e zotit McGurk do të hyjë në fuqi më 31 dhjetor. Në një email të drejtuar stafit të tij, McGurk shkruan vendimi i fundit i presidentit erdhi si një tronditë dhe një ndryshim i plot i politikës. Presidenti Trump shkoi në Twitter përgjigjen e tij duke thënë se McGurk duhet të largojë në fakt në shkurt, por sapo dha dorëheqjen. McGurk bashkohet me sekretarin e mbrojtjes Jim Mattis, zyrtari më i lartë i sigurisë kombëtare, me përvojë që largohet nga administrata Trump. Njoftimet se presidenti amerikan Donald Trump ka filluar të diskutojë për shkarkimin e kreut të rezervës federale Jerome Powell kanë krijuar shqetësime. Rezerva federale rriti normat e interesit për të katërtën herë brenda aktiviti për shkak të forcimit të ekonomisë amerikane. Njoftimet se presidenti Trump ka pyetur nëse ai ka autoritetin për të shkarkuar zotin Powell kanë krijuar shqetësime tek anëtarët e Kongresit, ekonomistët dhe drejtuesit e bursës Wall Street, si dhe e shtyn sekretarin e thesarit Steven Mnuchin të transmetojnë në orët e vona të së shtunës një deklaratë të presidentit përmes Twitterit. Kam folur me presidentin dhe ai tha se jam plotësisht jo dakord me politikën e Bankës Federale. Mendoj se rritja e normave të interesit dhe të kurrja e aksioneve të rezervës federale janë hapa të tmerrshëm në këtë kohë, në veçantë ndërsa po zhvillohen negociatat e tregtisë. Por unë nuk kam sugjeruar kurrë shkarkimin e kryetarit Powell dhe as nuk mendoj se kam të drejtën ta shkarkoj.
Rezerva Federale rriti normat e interesit për të 4 herë brenda këtij viti për shkak të forcimit të ekonomisë së Shteteve të Bashkuara. Ky është viti më i mirë që nga kriza financiare, me rritje mbi normalen. Këshilltarët e kanë paralajmëruar presidentin Trump se shkarkimi i zotit Powell do të turbulonte më tej tregjet financiare. Megjithatë, njoftohet se ai e ka diskutuar çështjen disa herë gjatë ditëve të fundit. Zoti Powell u emërua në këtë detyrë nga vetë presidenti Trump. Kryetari i Rezervës Federale shërben në detyrë për një mandat 5 vjeçar, por praktika ka qenë që ka vazhduar në detyrë për sa kohë ka dëshiruar. Ekspertët ligjor thonë se nuk është e qartë nëse presidenti ka autoritetin për të shkarkuar kreun e Rezervës Federale. Në ligjin përkatës thuhet se kryetari mund të shkarkohet vetëm me motivacion, i cili përgjithsisht ka të bëjë me një aktivitet kriminal ose shkelje të rënda. Patty Ashdown, politikani opozitar britanik i cili shërbeu si dërguar i posaçëm ndërkombëtar në Bosnjë pas luftës në ish Jugosllavi, vdiq të shtunë në moshën 77 vjeçare. Gjatë mandatit të tij, Ashton shkarkoi zyrtar të korruptuar dhe Bosnja përfundoi disa reforma të dhimbshme që synonin forcimin e institucioneve qendrore. Ato përfshin kryesisht reformat të mbrojtjes që synonin bashkimin e dy ushtrive etnike të ndara në një të vetme, si dhe forcat policore, doganat dhe reformat tatimore. Për shërbimin e tij ndaj vendit dhe në botë, Ashton u nderua në vitin 2000 dhe u bë antar i dhomës së lartë të Parlamentit të Britanisë. Në Kosovë, organizatat e shoqërisë civile po bëjnë thirrje për një proces të verifikimit të sistemit të drejtësisë të ngjashëm me atë që po zbatohet në Shqipëri për të pastruar këtë sistem nga ndikimi politik dhe grupat e ndryshme të interesit. Zyrtarët e institucioneve thonë se verifikimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve duhet të ndodhë çdo ditë përmes mekanizmave të brendshëm dhe kështu do të përmirësojë sistemi i drejtësisë vazhdimisht. Leonard Sheu ka përgatitur kronikën nga Prishtina. Në Kosovë, autoritetet thonë se kanë krijuar një kuadër të fuqishëm ligjor për forcimin e luftës kundër krimit të organizuar e korrupsionit, por kritikët flasin për mangësinë në luftën kundër këtyre dukurive e posaçërisht në raste të nivelit të lartë që sipas tyre është rrjedhoi ndikimeve politike. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri thotë se viti 2018 ishte shumë i rëndësishëm për fushën e sundimit të ligjit, sepse përgjatë tij janë dërguar në parlament për miratim rreth 23 projekt ligje që ndërlidhen me fuqizimin e luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ajo që ka ndodhur është bë një reformë thellë në kodin penal, i rrit dënimet për korrupsion, është zgjat parashkrimi i veprave, afatit para veprave penale, ndërsa në anën tjetër po ashtu kemi miratuar një ligj të ri në konfiskimin e pasurisë së palegjshme, po ashtu kemi miratuar ligjin për parandalimin e konfliktit të interesit që do t'i kursejë buxhetit të Kosovës 10 miliona euro, sepse prek mbi 83.000 shërbyes civil në Republikën e Kosovës. Ministri Tahiri thotë se viti 2019 duhet të jetë periudhë goditjes së fuqishme të grupeve kriminale, aferave korruptive dhe të gjithë atyre që janë të përfshirë në keqpërdorimin e paras publike. Dënimet për këto vepra sipas tij janë rritur ndjeshëm. Një studim i Institutit të Kosovës për drejtësi nxjerr në pas se gjatë 3 viteve të fundit nuk është dënuar asnjë zyrtar i lartë me aktgjykim përfundimtar për vepra penale të korrupsionit. Udhëheqësi i këtij instituti, Abeti Musliu, thotë se kjo dëshmon se gjithë klasa politike që udhëheq sot në Kosovë dhe grupet e ndryshme të interesit që kanë fuqi politike kanë krijuar imunitet. Prandaj, spari, procesi i rekrutimit që ka ndodhur, e sidomos në pozita kyçe, është një proces i cili e ka bërë të padenjë sistemin e drejtësisë, përmes të cilit rrjedhimisht zhvillohen veprimtari të kundërligjshme, duke mos ndjekur ata që duhet, duke mos i gjykuar ata që duhet dhe duke krijuar amnesti për ata që janë shkeljes të ligjit në sfera të ndryshme, sidomos zyrtarët e lartë. Zoti Musliu thotë se për të larguar ndikimin politik duhet të fillojë një proces i verifikimit të thellë të personaliteteve që janë në sistemin e drejtësisë. Ai thotë se verifikimi i tyre duhet të ndodhë në 3 shtylla: arsyetimin e pasurisë së përfituar, pastrimin e figurave dhe vlerësimin në aspektin profesional. Po shihet që faktori njeri është ai që po i sjell këto dështime në sistemin e drejtësisë. Prandaj faktori njeri duhet që ta verifikojmë edhe një herë, duke e bazu në një proces që është proces i vettingut, proces i thellë përmbajtësor, i cili do ta bëj pastrimin e të gjitha figurave që i ushtrojnë funksionet publike në polici, prokurori dhe në gjyqësor.
Gjatë vitit 2017-16 gjyqtar janë përballur me Komisionin e Disiplinës dhe 8 prej tyre janë dënuar për shkak të shkeljes së kodit të etikës apo të ndonjë sjellje të pahishme. Kryesuesi i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Nehat Dritrizi, thotë se verifikimi i gjyqtarëve duhet të ndodhë çdo ditë, ndërsa nuk përjashton mundësinë që ndonjë gjyqtar të jetë indikuar nga politika apo grupet e interesit, por sipas tij këto janë raste të izoluara. Nëse eventualisht do thotë him procesit të vettingut, atëherë kjo do të ndikojë që në masë edhe më të madhe kemi shtyrje seancave, gjykime me vitet e tëra, shtohet numri i landëve, ashtu kështu do të thotë kemi një numër të madh të landëve që janë duke pritur për gjykim, kështu që procesi i vettingut do të merrte kohë jashtëzakonisht të madhe. Ministri i Drejtësisë Abel Tahiri thotë se Kosova ka nevojë që të rrisë llogaridhënien dhe përgjegjësinë e gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe jo të verifikimit të tyre në periudha të gjata. Një proces i vettingut të ne ka kaluar në kohën 2009-2010 në kohën e riemërimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve nga unë miku tek institucioneve e shtetit pavarur të Kosovës. Pra në atë periudhë kemi pas një riemërim të gjyqtarëve dhe ka ndodhur pikërisht pra vettingu. Dhe ka qenë rreth 32 ose 35% nëse s'gaboj të gjyqtarëve dhe prokurorëve kanë mbetë jashtë sistemit. Ne na duhen mekanizma të cilët deri më tash nuk e kemi pas brenda sistemit që e adresojnë këtë çështje dhe që rrisin efikasitetin e gjyqësorit dhe jo të ndodhin një herë në 10 vjet ose një herë 15 vjet proceset e tilla. Gjatë verifikimit në vitin 2009, rreth 45 gjyqtarë dhe prokuror janë larguar nga sistemi i drejtësisë pasi që nuk kanë arritur të përmbushin kriteret e caktuara. Organizatat e shoqërisë civile thonë se një verifikim i sistemit të drejtësisë, sikurse ai në Shqipëri, do të përmirësonte integritetin, do të rreste besimin e qytetarëve dhe do të largonte ndikimin politik në drejtësi, që po e dëmton vënien e drejtësisë në vend. Në Tiranë po shtohet për herë më shumë vullnetarizmi i të rinjve. Nxënësit e gjimnasit Qemal Stafa i bashkohen shpesh veprimtarive të Kryqit Kuq bashkë me artistë të njohur dhe qytetarë të shumt. Korrespondenti i Zërit Amerikës Iliriana Golli ka përgatitur kronikën nga Tirana. Disa dhjetra të rinj të gjimnazit Qemal Stafa i bashkohen çdo fundjavë skuadrave të Kryqit të Kuq shqiptar në ndihmë të varfërve. Është emocion i veçantë, duke qenë se neve nuk është se na është dhënë më parë po themi mundësia që ndihmonim këta njerëz, dhe çosh ata se si ata të falenderojnë, si ata thjesht për diçka kaq të vogël na janë mirënjohës, edhe se ajo nuk ishte në dorën tonë, po themi neve thjesht ndihmuam, ishte shumë një ndjesie e veçantë. Ajo supa e nxehtë, diçka nuk nxehte vetëm stomak, po edhe zemrat e atyre dhe zemrat tona. Edhe pastaj ishte edhe ndriçimi në syret e tyre kur u larguan gjithë me barkun plot, ishin pak si më të lumtur, edhe ata dhe ne ndihemi të lumtur, nuk është se ne ndihmojmë të tjerët ose ne ndihmojmë edhe veten. Ata sot kanë ardhur për të shërbyer në kuzhinën e Kryqit të Kuq pranë Ulnazës, ku mblidhen për ditë dyzina me persona të pambrojtur e të pastrej, shumica të moshës së tretë. Ka 2 javë që bogja. E na japim më shumë ndem. 7.000 lekë muaj. 33.000 lekë, 100.000 lekë. Pagohet djetrita 36.000 lekë. Të dajmë, ku të thonë më kutaj. Kemi vullnetarizme të tjerë që bëhen edhe në shkollë për ndihmat e fëmijëve jetim dhe çdo gjë që përfaqëson Kryqit Kuq. Lidhni dhurata, sende. Po, dhurata, veshmbathje, ushqime dhe çdo gjë që i nevojitet një njeriu për të jetuar. Në shkollën tonë vullnetarizmi është i përhapur, të gjithë ne me sa kemi mundësi dhe me larmimet që kanë bërë në shkollë kemi marrë pjesë në shumë aktivitete të ndryshme, por do ishte mirë sikur të ishte më i përhapur jo vetëm në shkollën tonë, por në gjithë vendin. Më shumë. Për këta të moshuar, ky nuk është thjesht një rast për të marrë ushqim të ngrohtë, por edhe një takim me bisedë të njerëz të njohur, siç është aktoria Ema Andrea. Më pëlqen shumë kjo qendër. Kam qenë dikur edhe në një qendër tjetër dhe më vjen mirë që ne mundemi të ngrejmë zërin dhe të themi që gjërat bëhen dhe përtej politikës, bëhen me dëshirën e mirë dhe vullnetin e mirë. Dhe mbi të gjitha të rinjt janë pjesë e kësaj filozofie edhe kësaj ideje për të qenë të ndërgjegjësuar dhe për të ndonjëherë gjithë bashkë. Dhe nuk është lëmosh. Kuzhinierët janë një pjesë e rëndësishme e suksesit, madje edhe ata janë vullnetarë dhe fare të rinj në moshë. Unë jam në fakt jam tek kursi tek shkolla ATC për kuzhinier. Ne marrim pjesë, domethënë jemi vullnetar në gjithë organizimet që bëhen. Edhe marrim pjesë për gjithë organizimet që bëhen Kryqi Kuq, domethënë. Për gjithë nevojat që kanë lidhje me vullnetarizmin. Ne vim tu gatuajmë, shërbejmë, marrim pjesë në gjithë aspektet të cilat kemi mundësi të mbulojmë. Këtyre të rinjve ju bashkohet shpesh edhe një mjek italian, vullnetar e Kryqit Kuq italian.
we say it's never too late, but thank God there is such a situation. Asnjëherë nuk është vonë të ndihmosh me mbështetjen e Zotit njerëz në nevojë që tani vetëm këtu janë afro 50 persona të marrin një ushqim të ngrohtë në këtë dhjetor kur jashtë është shumë ftohtë. Kjo është gjëja më e mirë për të bërë për këta njerëz të cilët në brendësi janë më të pasur se sa vetë të pasurit, thot doktori Emiliano Xhampa. Kryqëkuq shqiptari ka vendosur këto vend takime në qendër të veprimtarisë së vet kohët e fundit krahas operacioneve masive në shkallë kombëtare. Është kapaciteti për 100 persona në nevojë. Kjo qendron e hapur nga e hëna deri të premte. Ju shërbehet një vakt i ngrohtë, por mendohet jetë edhe një qendër ku do shërbehet çaj, kafe, do lexohet gazetë, do jepet edhe asistencë psikologjike gjithmonë për njerëzit në nevojë. Vetëm në kryeqytet, kryqëkuq shqiptar ka mbi 1000 të rinj vullnetar dhe këto nisma po përhapen për ere më shumë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Ndodhja e ajrit në shumë qytete të Maqedonisë po shqetëson banorët, ndërsa çështja po merr dimensione politike me partitë kryesore të pushtetit dhe opozitën që akuzojnë njëra tjetrën për mungesën e masave të duhura. Shkalla e ndotjes së ajrit shpesh tejkalon disa herë kufit e lejuar. Autoritetet qeveritare thonë se janë të përkushtuara, por se çështja do kohë të zgjidhet. Nga Shkupi njofton korrespondenti Isak Ramadani. Disa qytete të Maqedonisë përfshirë kryeqytetin e saj radhiten në majë të listave botërore për shkallën e ndotjes së ajrit. Dhe kjo gjendje është e këtillë në disa vitet e fundit. Popullata shpreh të shqetësuar se me fillimin e dimrit gjendja po përkeqësohet shumë më tepër, ndërsa çështja po merr dimensione politike. Shkupi e Tetova, sipas një studimi të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, shpesh janë ndër 10 qytetet me koncentrim më të lartë të grimcave toksike në Evropë. Ndërkaq Banka Botërore vlerëson se për çdo vit në Maqedoni vdesin nga 1350 njerëz si rezultati i ndotjes së ajrit dhe ekonomisë së vendit kjo i kushton mbi 200 milion euro. Autoritetet thonë se janë vetë banorët ata të cilët më së shumti i kontribuojnë ndotjes përmes ngrohjes me dru, por dhe me mjete të tjera, pastaj vinë automjetet në trafik. Nga ana tjetër, autoritetet qeveritare kërkojnë ndihmë nga jashtë për tu ballafaquar me shkallën e lartë të ndotjes së ajrit në vend. Ndërkohë, ќе dobijeme консензуална поддршка во собранието, konečno da se donese zakon za zabrana za korištenje na jagljenot. Zëvendës ministri i ambientit jetësor Jani Makraduli paralajmëron një nismë që kërkon mbështetjen konsensuale në parlament për ndalimin e përdorimit të thëngjillit si lëndë për ngrohje. Aktivistët dhe ambientalistët kërkojnë që Maqedonia si nënshkruese të gjitha konventave ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe të ambientit të zbatojë mekanizmat për realizimin e plotë të detyrimeve në këto fusha. Shoqëria civile ankohet se qeveria po deklaron një angazhim të rrem kundër ndotjes, ndërsa për këtë ndan shumë qesharake të fondeve dhe spitalet janë përplot me fëmijë me sëmundje të frymarrjes. Ambientalistët e vlerësojnë si cinike sjelljen e autoriteteve qendrore dhe vendore. Qeveria ndërkaq thot se çështjen e ndotjes së ajrit e ka me përparësi të lartë dhe se po përgatit një plan strategjik për uljen e ndotjes për 50% në Shkup dhe nga 30 deri në 50% në të gjithë vendin brenda 2 vjetëve. Por fondet për këtë janë vetëm 1.6 milion euro në vit, të pamjaftueshme sipas ekspertëve. Plani parashef furnizimin me stacione të matjes së ndotjes, uljen e çmimit për ngrohjen e amvisrive përmes ngrohjes qendrore në vend të druve dhe ndotësve të tjerë dhe gjelbrimin e qyteteve. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Nicole Curtis blen ndërtesa të braktisura dhe të dëmtuara dhe i renovon ato duke u dhënë një jetë të re. Korrespondentja e Zërit e Amerikës Anush Avetisian u takua me zonjën Nicole Curtis dhe mësoi se si kjo nën u shndrua në një yll televizioni dhe një kujdestare e shumë shtëpive të shkatruara të Detroitit. Në Detroit ka mira shtëpi të braktisura, në disa lagje zonat të tëra duken pa jetë, me shtëpi pa dyrë dhe pa dritare. Autoritetet lokale kanë në plan të shkatrojnë të gjitha ndërtesat e pariparueshme. Pjesa tjetër do të hidhet në ankant. Nëse askush nuk është interesuar për blerjen e tyre, edhe ato do të shkatrohen. Megjithatë, të paktën një person ka treguar interes për këto shtëpi të shkatruara. Nicole Curtis blen ndërtesa të cilat ka shumë të ngjarë që të futen në listën e shtëpive për të shkatruar dhe i riparon ato duke u dhënë një pamje të re dhe jetë të re. Good morning, how
the background for it. And I was like, okay, what do I do now? Askush nuk më punësonte, kështu që unë futa vete në punë. Kam vënë një reklam në Craigslist ku them se nëse më lejoni unë do të projektoj shtëpinë tuaj dhe ta fotografoj falas. Design your house and let me take photos of it. Then I'll do it for free. Një numër shtëpish përgjatë kësaj rruge ende qëndrojnë fal punës së zonjës Curtis, e cila me profesion është mësuese, por që preferon të punojë me gozhda dhe mjete ndërtimi në vend të librave dhe ngjyrave. Ajo që filloi si një hobi për zonjën Curtis u shndrua në një biznes miliona dollarësh që është zgjeruar përtej Detroitit. Sot ajo ka një emision të saj televiziv në kanalet HGTV dhe DY të quajtur Rehab Addict. Emisioni gjysmëore i cili ka filluar të transmetohet në vitin 2010 i përkushtohet shpëtimit të shtëpive nga shkatërrimi. There we go. Nuk është një përpjekje me kosto të ulët. Zonja Curtis bleu këtë shtëpi një shekullore për $17,000 për ta rinovuar atë plotësisht. Ajo ka në plan të investojë edhe $400,000 të tjerë. And obviously, natyrisht kjo është rrëmuje plot, ne nuk kemi asnjë pjesë të mirë të dyshemes këtu. Të gjitha shtëpitë e zonjës Curtis në fillim janë në një gjendje shumë të rëndë, por ajo e di se secila prej tyre do të bëhet e bukur pas riparimit. Well, I think with this one, even with it in this shape. Madje edhe këtë shtëpi me këtë gjendje jo të mirë, unë mund ta imagjinoj se si mund të shndërrohet në një shtëpi të bukur. Pra, unë imagjinoj se si do të dukej pas riparimit, pavarësisht gjendjes jo të mirë të mureve, xhamave të thyer, të dyerve dhe dritarave, si dhe gjërave të tjera në gjendje jo të mirë. Where everyone else sees it as broken glass, broken plaster, warped floors, no floor. Megjithatë, asgjë nuk është e lehtë dhe parashikueshme në tregun e pasurive në Detroit. Blerja e një shtëpie që konsiderohet si një investim i sigurt dhe i besueshëm mbetet një rrezik i madh këtu. Shanset që kjo shtëpi mund të digjetësonte janë të mëdha. Receta e suksesit për zonjën Curtis është e thjeshtë. Punoni shumë dhe jeni gati për dështim të mundshëm. Ju doni ta bëni këtë? Ju kur nuk do të dëshironi të vendosni këtë pajisje me gozhd në fytyrë. Por më e rëndësishmja, Curtis thotë se dikush duhet të mësohet të shohë bukurinë në shtëpitë e vjetra, të cilat do ta justifikojnë këtë besim të plot duke u bërë shtëpitë më të mira. Seriali ynë për abuzimin me opioidet në Amerikë vazhdon sonte me segmentin e tretë nga shteti i Karolinës së Veriut. Në një kishë të vogël në Rocky Mount, pastori Mike përdor lutjet dhe mësimet nga e kaluara e tij si ishi droguar për të ndihmuar përdorësit e heroinës të shërohen. I'll start. My name's Mike Dixon, and I've been clean for 30 years now. We began the Life Ministry over a year ago, back in 2017. Life stands for living in freedom every day. What we do in ministry in approaching addictions is a lot different from what secular organizations do as far as detox and a clinical environment, that type of thing. Dear Heavenly Father, Lord God, tonight we just want to come before your throne of grace, Lord, on being. But I believe as a pastor and as a Christian that you really don't solve the problem until you get to the root of the problem. And the root of the problem in an addiction has a spiritual basis. And so I know the power of God is the power to set the captive free. We meet every Tuesday night of the year. It's open to men and women. In fact, it's open to family members who would like to come and just learn more about addictions. I started experimenting with drugs, throughout high school. As I graduated high school, I ended up getting pregnant. I was in an abusive relationship with my child's father. I got really sick, and they were giving me pain pills and along with a bunch of other medications, and that became my outlet. I stayed on the pain pills for 2 years, and then that went to heroin. In May, Mother's Day 2017, I lost full custody of my son. After I lost custody of my son, I wanted my life back. It's been over a year since I've seen him last. I went to outpatient treatment. They prescribed me all these medications, and honestly, the medication was making me feel worse than the drugs were. I ended up just self-medicating again because nothing was working. I'm proud of you, baby. All these secular programs, there's no real compassion and support there. Got one fits.
The first night I came here, everybody was welcoming. You could be yourself and you could be real and you could tell them what you're struggling with. My opinion is different things work for different people. And I don't ever try to push what I believe on other people, but I do share what has helped me stay clean. Once an addict, always an addict? No. Coming here has helped me. Because that's not what God says in the Word, right? That's not what I know from personal experience. July 4th made my year clean. If you got your Bible, turn with me to Genesis chapter 4. All the programs out there that are helping combat the drug epidemic, I applaud them. You want to talk about the counselor of all counselors. God's the one giving counsel here. We're in Genesis chapter 4. But unless you get to the basis, the root of why that person is using, then the problem is not solved. The first step is they need to be presented the gospel of Jesus Christ to get to the heart of that issue. We opened a recovery community center. That's a place where individuals can come and be in a safe place that are in recovery or even seeking recovery. We have been planning that for probably the better part of 18 months, and it finally became a reality. There's no other place like it. It's going to be peer-driven. Everybody who is involved with it has put in a lot of work. The opioid epidemic hit hard in Nash County and the surrounding areas. Nobody knew where to turn, where to look. Families, mothers, fathers, they didn't have anywhere to go to bring their children to try to save their lives. Coming out of rehab and coming back to the same environment and not having any support, I think, was one of the most difficult times in my life. And for a short while after my rehabilitative services, I relapsed. I slipped back into those same habits. Hello. How are you? Good, how are you? Good to see you. It's good to see you too. Have a seat. So you've been here how long? It'll be 2 months on the 20th. So when you got to the police department with Lisa, what did you think? Oh God, what have I done? But I knew that... what kind of things crossed your mind? Running out a back door, but in the reality of it, you know, the thought of what kind of life I could have that they send you to and all the meetings. I mean, it's a really intense program. It really is. It's 12 to 18 months. Yeah. So you thought about leaving, but then you decided to stay. Was there something that happened in your mind that you just decided, well, I'm going to stick this out, or? Honestly, had my best friend from high school not been here, that was just God's doing for me what I could not have ever thought of doing by myself. So I've seen a big change, obviously, in just a little bit of time that you've been here. Right. Have you noticed that yourself about you? Of course. Oh, yeah. I mean, I wake up and I feel amazing. I wake up and feel great, and it's 5:30 in the morning. Right. You know, I mean, I used to stay up till 3 or 4. So, yeah, I mean, I'm asleep by 10:30 at night. I mean, so, yeah, it definitely gets you ready to be a productive member of society, for sure. And, I mean, I'm eager to go back to work. I mean, just know that we're both proud of you. Thank you. I'm proud of myself. You have the hard job, obviously. I mean, yeah. We just kind of showed you the way. So. It's so worth it. Well, that's good. It is. And I so appreciate it. Well, I'm glad you stayed. Thank you. Të gjitha episodet mbi krizën e opioideve në Shtetet e Bashkuara i gjeni në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Këtu ndahemi së bashku. Natën e mirë dhe mirupafshim.